Pas vrasjes së Klevis Kaplanit në Rogozhin më 15 shtator, mund të fshihet një person i shpallur në kërkim me rekorde të theksuara kriminale, me të cilin Kaplani kishte lidhje të ngushta. Në këtë konkluzion ka arritur grupi posaçëm hetimor i ngritur për zbardhjen e ngjarjes së rëndë. Grupi hetimor ka sekuestruar kamerat e sigurisë pranë banesës së 33-vjeçarit dhe ka marrë në pyetje familjar të tij, nga ku ka rezultuar se në ditët e para të shtatorit në banesën e tij ai ka strehuar personin e rrezikshëm që vazhdon t'i fshihet drejtësisë. Ka dyshime se Kaplani mund të ketë bashkëpunuar me të kërkuarin për disa ngjarje kriminale të ndodhura në muajt e fundit në Trekëndshin, Elbasan, Durrës, Rogozhin. Përveç strehimit, Kaplani dyshohet se ka ndihmuar edhe me transport, pasi në të paktën një rast makina autorëve të një vrasjeje në Durrës është djegur rreth 2 kilometra larg banesës së Klevis Kaplanit. Dyshimet në lidhje me përfshirjen e 33-vjeçarit Klevis Kaplani në aktivitete kriminale në Shqipëri, përveç precedentëve për trafik droge në Itali, forcohen edhe më tej për faktin se 3 ditë para vrasjes, ai u ka dhënë mjetin e tij tip Audi Q7 në përdorim personave ende të paidentifikuar, me të cilët kishte rënë dakord për t'ia kthyer në datën 14 shtator. Vetëm një ditë më pas, ai u gjeti ekzekutuar me breshëri plumbash në rrugën pranë shtëpisë. Mjeti Audi është shpallur në kërkim nga policia dhe po punohet për identifikimin e personave që e kanë në përdorim atë, për të parë nëse janë të përfshirë në ngjarje. Policia beson se personi kërkuar që mund të ketë gisht në vrasjen e Kaplanit, e ka kthyer në mënyrë të funksionuar i eliminimin e bashkëpunëtorëve të tij për të zhdukur çdo gjurmë.